çfarë ndodh me trupin tuaj nëse konsumoni 4 thelë pinj hudhra në ditë? Ideja të ngrënit hudhra mund të mos ju entuziazmoj as pak, sidomos kur sillni ndërmend aromën e tyre karakteristike. Por kur bëhet fjalë për shëndetin, duhet të merrni parasysh gjithçka, si për shembull të konsumoni 4 hudhra në ditë, të cilat kanë një ndikim të jashtëzakonshëm në organizmin e njeriut. Së pari, duhet të dini që hudhra përmban substanca azotike, kalium, selen, kalcium, magnez, acid sulfurik dhe fosforik, vitamina C, D dhe B. Më shumë se 400 përbërës mineral të ndryshëm duke përfshirë këtu antioksiduesit, të cilët gëzojnë një sërvetish pozitive terapeutike. Por çfarë ndodh me organizmin tuaj nëse konsumoni 4 thelë pinj hudhër në ditë? Hudhra përmban squfur, një element shumë të rëndësishëm që ndihmon trupin të detoksikohet nga helmet dhe metalet e rënda. Përmirëson shëndetin e kockave. Konsumimi 4 thelë pinjve të hudhrave është i këshillueshëm, sidomos në femrat në menopauzë që kanë kocka të dobta. Ul nivelin e kolesterolit të keq në gjak. Një ndër mënyrat më natyrale për të ulur nivelin e kolesterolit të keq në gjak dhe duke penguar oksidimin e venave është të konsumoni 4 thelë pinj hudhra në ditë. Një nga mënyrat më natyrale për të ulur nivelin e kolesterolit të keq në gjak dhe për të penguar oksidimin e venave është të konsumoni 4 thelë pinj hudhra në ditë. Hudhra parandalon gjithashtu sëmundjet kardiovaskulare si dhe tensionin e lartë të gjakut. Lufton virozat e sinës. Ndryshimet e temperaturës në ditët e fundit kanë shtuar ndjeshëm rastet me viroza dhe grip. Nëse jeni edhe ju ndër të prekurit, mos hezitoni të konsumoni 4 thelë pinj hudhra në ditë, ose t'i zjeni dhe t'i pini ato në formën e çajit.